President i Serbis Aleksandar Vučić ka thënë se vazhdimi i armatosjes së forcave të sigurisë Kosovës synon të largoj plotësisht çdo gjurmë të ekzistencës së Serbisë nga territori i Kosovës. Udhëheqësi serb ka reaguar pas lajmeve se Kosova pritet të blejë raketa amerikane Javelin në vlerë 75 milion dollar. Deklaratat e disa zyrtarve kosovar në lënd të kuptojmë pa më dyshje se shkaterimi i popullit serb është i qartë dhe mesajji është se nuk ka vend për serbët, tha presidenti Vučić duke shtuar se Kosova po formon forci jashtëzakonisht të fuqishme dhe se ajo po udhëhiqet nga Amerika në kundështime të drejtë ndërkombëtare dhe rezolutën 1224 të OKB-s, duke theksuar se për këtë Serbia duhet të forcojë në mënyrë drastike ushtrinë e saj. Deri në vitin 2027, ata në Kosovë planifikojnë të kenë 5500 ushtarë profesionist dhe 20000 rezervist, tha presidenti Vučić. Lideri serb gjithashtu u shpreh se kjo nuk lejohet sipas ligjit ndërkombëtar dhe vendimit të Kombeve të Bashkuara, por ata, tha ai, nuk janë të interesuar për këtë, sepse munden. Vučić saktësoi se Kosova po e merr ndihmën më të madhe ushtarake nga SBA-ja, nga Turqia, Gjermania, Britania e Madhe, por dhe nga Kroacia. Si pas ti, situata nuk është e lehtë, se Serbia është e rrethuar nga aleance NATO-s, forcat e të cilës janë të dislokuar edhe në Bosnjë dhe Hercegovinë, e cila nuk është antare NATO-s. Vučić tregoi gjithashtu se forca e sigurisë Kosovës ka 223 automjete të blinduara dhe se planifikojnë të arrisin këtë numër në 350. Për nënkryetarin e forumit për marrëdhënie ndërkombëtare Branka Latinović, vendimi i Spanjës për njohjen e pasaportave të Kosovës nuk ishte befasi dhe tregoi se nuk duhet të lidhet me faktin se kjo lëvizje pasoi vetëm pak ditë pas njoftimit nga ministri i jashtëm britanik David Cameron se Londra do ta ndihmonte Prishtinën për të marrë njohje të reja. Ajo u shpreh se duhet patur parasysh që zyrtarët spanjoll kanë qenë të qartë se ky akt nuk duhet të lidhet me njohjen e Kosovës dhe se kjo në asnjë mënyrë nuk e vënë në pikpyetje qendrimin spanjoll. Kur është fjala për politikën e Britanisë së Madhe, Latinović theksoi se pas daljes nga Bashkimi Evropian, aftësia e Londrës për të vepruar drejt për drejt përmes atij forumi është zvogëluar, por mund ta bëjë këtë edhe përmes NATO-s, pasi përveç Kipros, të gjitha shtetet e tjera të Bashkimit që nuk e kanë njohur ende Kosovën janë anëtare të aleancës. Sipas asaj, deklarata e Cameron duhet lidhet dhe me situatën e brendshme në Serbi. E pyetur nëse pret rritjet presionit ndaj peshqes europiane, Spanjës, Greqisë, Slovakisë, Rumanisë dhe Kipros për të ndryshuar qëndrimin ndaj Kosovës dhe nëse këto presione do të vinë nga Britania e Madhe, e cila sipas disa interpretimeve synon të marrë stafetën kur bëhet fjalë për dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës nga BE-ja dhe SBA-ja, duke qenë se ky është një vit zgjedhor për ta, nënkryetarja e forumit për marrëdhënie ndërkombëtare në Serbi, Branka Latinović, tha se është vlerësim i mirë dhe teze mirë. Jashtë quajtur i drejtori i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë Petar Petković ka kundërshtuar ashpër vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të pranuar kërkesën e qeverisë Kosovës për blerjen e raketave anti-tank Javelin dhe pajisjeve të tjera për kace në vlerë prej 75 milion dollar. Sipas Petković, duke nisur një garë për armatim nuk mbështetet paqja. Paqja në Kosovë mund të ruhet vetëm përmes dialogut dhe kompromisit, jo duke u armatosur, ka shkruar ai në platformën sociale X. Nga ana tjetër, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka vlerësuar se Serbia duhet të ketë një ushtri të fortë, sepse pa të nuk do të mund të ekzistonte si shtet, por vetëm si një territor imagjinar. Vučić, i cili të shtunën ka qëndruar në qendrën operative të shërbimit të Agjencisë së Sigurisë Ushtarake së bashku me ministrin e Mbrojtjes Miloš Vučević, ka paralajmëruar më shumë investime në ushtri dhe pajisje ushtarake për të frenuar siç çdo agresor. Shtetet e Bashkuara të Amerikës njoftuan më 11 janar se ka pranuar kërkesën e Kosovës për blerjen e 246 sistemeve kundërajrore Javelin që prodhohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Departamenti Amerikan i Shtetit në anën tjetër potencoi se blerja e tyre do t'i kushtojë Kosovës 75 milion dollar. E ndërsa kjo çështje është dërguar në Kongresin Amerikan për miratim, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani potencoi se beson që kërkesa për blerjen e këtyre armëve do të miratohet, ndërka që Vučić cilësoi lajmin si zhgënjim të madh.